Sot masën e sigurisë arrest në burg për 32 vjeçarin, nga ajo që mësuam gjatë seancës ka kërkuar falje, megjithatë kjo është një ngjarje shumë e rëndë. Sapo e njohur me vendimin? Unë jam Dajo Elandros dhe këtu jam bashkë me familjarët dhe ne kërkojmë nga drejtësia që vërtet ai e ka marrë, domethënë, atë çka meriton, por ne kërkojmë që ta shpërsohet ky ligj pasi ajo nuk është një aksident, por për ne është një vrasje me dashje. Në momentin që të ecësh në bulevard me 200 kilometra dhe ti jesh i papërgjegjshëm, të dalin të dy testet e bërë të alkoolit, të dalin pozitiv, për ne kjo është nuk ka fjalë, nuk e përshkruajmë dot, nuk arrim dot ta besojmë, domethënë, të gjithë këtë që na ka ndodhur. Kërkojmë që ta shpërsohet ligji dhe të mos ngelet me burg apo me shkelje të qarkullimit, se kjo nuk është shkelje e qarkullimit rrugor. Për ne është vrasje me dashje. Faleminderit dhe juve që